Qeveria ka njoftuar se Kosova u ka përballuar me sukses sulmeve kibernetike që kanë ndodhur gjatë dy ditëve të kaluara dhe në asnjë moment nuk janë cërnuar të dhënat e ruajtura në qendrën shtetërore të dhënave në kuadër të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe të gjitha shërbimet qeveritare janë plotësisht të qasshme dhe nuk ka pengesa në funksionimin e tyre. Sipas njoftimit të ekipit i sigurisë kibernetike në Agjencinë e Shoqërisë së Informacionit së bashku me ekspertët e jashtëm, është angazhuar maksimalisht që sulmi në qasshmërinë dhe funksionalitetin e shërbimeve të jetë sa më i vogël. Sulmi kibernetik është tek kaluar dhe janë parandaluar tentativat për vazhdim të sulmit. Gjatë ditës është bërë e ditur se sulme kibernetike ka pasur edhe në Postën dhe Telekomin e Kosovës.